Marrëdhëniet e Turqisë me Serbinë janë me të vërtetë me një nivel të lartë kohëve të fundit, do të thonë historinë deri sot, posaçërisht rrjedh nga vetë edhe marrëdhëniet e presidentit Vučić me presidentin Erdogan, me të vërtetë kanë një marrëdhënie miqësore, mirë po Turqia si shtet, me gjithë rajonin ka të njëjtët marrëdhënie, gjithashtu edhe me kryeministin Edi Ramën marrëdhëniet personale janë të mira dhe besoj që edhe Turqia është interesuar për gjithë investimet në rajon që është, edhe kemi shumë investime në Turqi, atë në Serbi më falë, edhe gjithashtu edhe prezidenti Vučić është interesuar edhe për më tepër investime në rajon dhe i majmë gjithë marrëdhëniet edhe personale edhe shtetërore në nivel të lartë.